dhe gara vazhdon tani me një nga këngët më të bukura të dashurisë së të gjitha kohërave, e krijuar nga Elton John, është kënga me cilën ai vendosi të afirmojë një grup që e lançoi në tregun botëror, siç ishin Blue. Me padurim presim ta dëgjojmë dhe të shplodhemi të gjithë. Sorry seems to be the hardest word. Faleminderit që e ke zgjedhur Pandy. Kush e këndon? Çuna nga Elbasani, grupi X. Performanca javës kaluar ishte një nga performancat besoj më të mira që kemi bërë, sepse ishte një performancë që do na rrezikonte shumë nëse do të shtoni. Por shpresoj se e arritëm me sukses dhe doli shumë mirë. E arritët me sukses të bënit ndryshimin. Sollët ndryshim. Nga gjithë javët të tjera e rëtë ndryshë dhe ishte shumë shumë mirë. Bravo. Dhe kënga radhës do jetë një këngë ritmike dhe ne po punojmë fort për t'ja dalë në bandë siç dolëm dhe javën që kaloi. Dhe mendoj se publiku do na pëlqej me këngën e radhës. Unë mendoj se me këtë rikthimin e tyre ata do të kenë më shumë vullnet për të shpërthyer akoma më shumë. Violina dhe pianon 5 javë dhe se këshim ditur këtë fakt edhe njëra të solën në violin, të lutëm.
Alban. Një performancë mrekullueshme dhe do thoja vizualisht dhe artistikisht një performancë që mund të ritransmetohet si një videoklip pa asnjë problem. Të paktën nga sytë e mi, nuk e di se ka dalë transmetim, po ishte me vërtet e bukur. Djemtë të radhë parë performuan mbi instrumente dhe treguan që nuk din vetëm të këndojnë. Një këngë e përkryer që unë e dua shumë dhe them që është fiks ajo që ju duhet juve dhe mbas këtij show. Pra, kjo është rryma juaj. Ku duhet qëndroni? Ju përgëzoj Djema sepse bashkë me ato hollësitë vogla, nuk do ndalesh atë te gabimet e vogla se me të vërtetë ishte një performancë tepër e kompletuar, do thojë. Bravo. Juliana. Edhe pse grupi X nuk bën pjesë në kategorinë time, unë prap jam shumë e lumtur për ju sot që treguat që keni gjetur vetveten. Keni ardhur mjaft mirë. Edhe isha e gëzuar në çdo moment teksa ju shikoja që performonit, të këndonit mjaft bukur, performancë shumë e mirë, e menduar deri në detaje nga në të gjitha anët. Prandaj ju përgëzoj shumë për sot. Bravo. Vesa. Fillimisht them, për të parën herë kisha emocione nga fillimi deri në fund këngës, ma transmetua t'ju. Tjetra që dua them është, unë thjesht mund them që jam shumë krenare për ju, edhe pse nuk jeni në kategorinë time. Bravo për gjithçka që keni bërë. Ju vlerësoj jashtëzakonisht edhe më shumë tash që ju pash edhe me instrumente, dhe unë i them Pandit bravo për përzgjedhjen e këngës. Mund them është performansa më e bukur gjatë gjithë performansave të X Factor komplet. Bravo. Pandi. Sa për kujtes, sa është numri juaj, çuna? 10. A e dini që numri 10 është numri talentit më të madh futbollit, Lionel Messi? Lionel Messi me publikun, atë bëtë edhe ju sot. Nëse publiku do të vendos notën 10 sonte, grupit X për performancën e tyre, ti votoj atëre me një X 10 të thjesht në 55-005. Komplimenta çuna për këtë trio të kompletuar, instrumentistësh dhe këngëtarët. Ka qenë në fakt kategoria grupeve, kategoria për cilën kemi patur më shumë pasiguri për prurje, një kategori e vërtetuar, plotësisht e kompletuar dhe e suksesshme në X Factor. Bravo. Ishin grupi X.